Shikuesit e rrjetit televizionit Yr Blu, përshëndetje këtu nga studio qendrore në Solothurn. Kam nderin që në kuadrë të emisionit të radhës ta kem një zëvendës kryetar të komunës nga Preshevë. Është Xhelal Mehmeti, mirë se ka ardhur zoti Xhelal. Mirë se u gjeta, faleminderit edhe për ftesën e ju. Zoti Xhelal, ju jeni zëvendës kryetar për momentin në Preshevë. Çfarë bëni ju në Zvicër këtu? Ardha ime këtu në Zvicër është vetëm përkohësisht, do të thotë kam ardhur dje, nesër kam vënë prapë në Europë, në tonën është ditë pune, kam takimet me disa faris kam pas këtu takime, ku ato premtime që i kena bërë gjatë fushatës të ashtu duhet me fillu edhe me realizu, e pikrish për këta jam edhe me zhvillu disa takime, disa kontakte që i kom pas maherët dhe me reaktivizu edhe me shku me hapa konkrete për çka edhe e na përcaktuan edhe me realizu ato projekte. Zoti Xhelal Mehmeti nga Zvicra ka shku edhe në kuadrë të partijes PVD apo partijes për veprim demokratik në Preshevë, ka kandiduar për zgjedhjet cilët u mbajtën pak disa muaj. Po na fillimisht e kena pasur zgjedhjet e mbrojtshme të subjektit, po. Ku unë jam aktivizuar tash gati një vit në këtë subjekt, me 20 dhjetor 2015 e patëm edhe kuvendin e subjektit tonë, në atë kuvend kam kandiduar për kryetar Degës. Edhe si kaloi ai kandidimi për kryetar Degës? Kanë qenë zgjedhje pak të mundimshme, se Partia për Veprim Demokratik është e shtrirë, është një subjekt 26 vjeçar, është e shtrirë në çdo kant të Shevës, edhe ka qenë një konkurrencë bajgje e madhe, dhe unë kam mund më zgjedhën nën kryetar i Degës. Kjo është sukses të zgjedhini nën kryetar? Po, dhe unë kum edhe pse synimet e mija, ambicit e mija kanë qenë për kryetar Degës, po me gjitha të jam zgjedhën nën kryetar i Degës, dhe pas kuvendit me nërë fillu me pregaditjet për fushat, ku edhe ati këna kalu shumë mirë dhe këna më rrinë një rezultat, s'pa ku këna mund me mbrojtën elektoratin tona cilën e këna pas 2012-ën, po me gjitha ta edhe e këna rritën numrin e votuzve, po nuk kishtë mjaftushme për të qka ma. Si shkuan zgjedhjet në Preshevë atje? Ishte ati gjithdo gjanë regullë? Po, nëse folim tashmë krahasu këtu me djenë, ishtë dalim shumë i madhë dhe ishin disa gjërat pazakonta, ka i herë dhe bike dhe qesharake. Cilët jenë ato, kam... Po, ka, shtyria, ka qenë, të kuptuar se këtë ere ka qenë një konkurencë shumë e madhe, ku fatë mirësisht nuk kanë dodhën asë një incident nuk është regjistru, janë kry fushata, gjitha subjektet kanë mujtë me paraqitë programet e vetë, ka shku gjithë shka në regull, po kuptohet tash me perëndimin atas nuk mund me krahasuar, mandej Preshevë një komunë e vogël, një komunë, mendoj se gjithë shka ka shku në regull. Sa ka qenë interesimi i qytetarve dalin në zgjedhje atje, zoti Xhelal? Në proporcion me sa banor kena, do të thotë nuk kanë marrë pjesë shumë, po të kuptohet se në Preshevë ka edhe shumë qytetarë që nuk jetojnë në Preshevë, janë shtetet perëndimore, disa në Kosovë, po me gjitha ta ka pas pjesëmarrës më tepër se në vitin 2012. Do thotë lënë me kuptu se kësa ere interesi ka qenë më i madh dhe elektoratit për me pjesëmarrë në zgjedhje dhe për mu përcaktuar për cilën subjekt ata kanë dashur. Sa kanë qenë të vetëdijshëm që vërtet ta votojnë atë parti e cila edhe ka të reguar vizion për në ardhmen? Po, është mentaliteti, Preshevë është një qytet i vogël, të në alo, ekziston ajo shoqëria, familiarizmi, do të thotë, kuptohet të familja u përcaktu me një subjekt, kanë votu, ndoshta ati nuk janë marrë kriterjet shumë të rëndësishme, o ka pa, krye familjore ka pa kësë subjekt më i mirë, edhe gjithë familja kanë votu, edhe pse në krasimet kalumën, kësa erë u konë interesant se ka pas raste edhe ku prind kanë votu dikun tjetër, fëmit kanë votu dikun tjetër, edhe kësi raste këna hasë edhe në këto që mund ka... Ka gëzuki fakt, dhe të të është një demokraci, se fëmija ka drejtën vetë me vendosë për ku, me disë kjo nuk ka ndodhë në shumë familje, po në disa familje kam bretru kjo, ku të lënë me kuptu se në tarmën, me sigurit, kjo dukurit do të rritët, dhe do të me të vërtetë si cilë do të vendose vetë për cilën subjekt. E sa i përket asojnë, a e kanë stjedhë subjekt në duhur, në vetët më ponë, në ndakohë këti koalicioni si pishkon puna, dhe kush sa pe tregon frytën atë shka e ka premtu sa pe realizon.
Unë mendoj se duhet të respektojmë drejtën e elektoratit. Pavarësisht a jemi ne për të kënaqur si subjekt, a nuk jemi të kënaqur, është diçka tjetër, ne duhet të respektojmë me dëshirën e elektoratit, për shkajmë përcaktuar ato, drejtën e tyre duhet të respektojmë, dhe jemi të respektojmë, do të thotë, kena 20 prej kuvendi për shemë si përbën 38 ulëse, prej 38 ulëseve, do të thotë 21 qëlltar i kemi ne koalicioni, dhe 17 qëlltar janë të opozitës që kanë dhe të shmo. Sa parti kanë kandidue në këto zgjedhje në Preshev që mbajtën në fund? Dukun 6 subjekte kanë 6 subjekte politike. Ato, prej 6 ka pasë dhe grupë qytetarë që kanë qenën, andaj kanë qenë dhe subjekte sërbe, po ishin ato 3 subjektet matë maja, që tashmë dhe alternativa u bani subjekti malë, ku në fillim ishin një subjekte posa formuar, ku në të shalë nuk e kanë marë shumë seriosisht atë subjekt, po u bani subjekte, futija e dytë u bani Preshev, do të thotë PDSH-ja dolë subjekti më i votuar, mandej alternativa për ndryshim, e një numër me disa vota më pak dolë partia për veprim demokratik, edhe pse diferenca është shumë e vogël, po ata arritën të kenë 19 këshilltarë dhe ne metëm me 10 këshilltarë ata që e kishim në 2012-ën, dhe për ato të them se ne si subjekt, edhe pse u formu një subjekt i ri, ne kena mund me mbrojt elektoratin ata që e kena pas, për kundra zi, edhe pse në këshilltarë kena me 10 këshilltarë, po në vota, është në rritje e për. PDSH-ja e para, alternativa, alternativa e dyta dhe PVD-ja e treta. A ka pasë në prova shembol nga PDSH-ja që me juve ty në koalicion dhe sa keni tjenë të gatshëm, apo ndoshta dhe PDSH-ja me alternativën? Po, me në partijën për vëprim demokratik ka pasë insistime shumë shpesht, edhe pas bërjes koalicionit ka pasë insistime deri me 27-të maj, ku edhe ditë u bonë seonca, gjithmonë ka insistu partia demokratike e shqiptarë, dhe shumë normalja është kjo, pa me sigurie dhe me subjektin qëtër alternativën, kanë insistu, nuk e di, po i kanë përduar gjitha metodat për të rritë, për të boni koalicion qëtër në këtë ras me PDSH-n, dhe kjo ndoshe dhe arsyja është në zgjatë, ndër thotë gati një muj zgjati, jo gati, po mbi një muj zgjati, prej ditëve zgjedhjeve kur arritëm me firmën konstituimin e kuvendit. Do thotë, në atë propozimin e PDSH-s, PVD-ja nuk ka deshtën ty? Ja, kena qenën të vendosën, jo. Ne kena pasën, që a kujtoj se kena pasën një koalicion 2008-ën me PDSH-ën, një koalicion ku vetëm 6 muj, atjet nuk mundi ma shumë e zgjatën, ku në atë ku ishte një koalicion i domosdoshëm. Ishte PVD-ja të arrimur 13 këshilltarë, PDSH-ja 12, arritëm një koalicion, edhe pse nuk ishtë kënaqëm, do shë edhe vetë aktivistët e PVD-s, po ishtë një koalicion do më zoshëm, për shkak se u të shkëm me pas për sëritjet zjedheve, dhe ishin në kushet të tila që nuk të ofrojshin lukës, qashtë malë me pas dy par zjedhe në Preshevë, dhe PVD-ja për hirë të asajnë e pranoj koalicioni me PDSH-n, mi po mas 6 mujve, ditën në i bojnë atë metodën të apërdorin, ku i kanë suguru numërat 20 qëlltarë dhe neve në hekëm për koalicionit, dhe ajo skenar më nuk kena lejut për sëritët, dhe ashtë ndodhi, do të thotë. Do të thotë, a i ka qenë momenti ku PVD-ja nuk do t'y jenë me PDSH-n, apo? Po, kjo është politikë, po spaku me ato politikanë të cilë t'i kishë PDSH-ja ishën të njëtët. Së kanë ndryshu asë pak, do të thotë, 12 vite radha, sa është në kryje me Ragmi Mustafën, ku banën shumë gabime, filozofia e Ragmi Mustafës, bani gabime ashtë të mlaja, se në prudë derin atë masë që të ketë një mobilizim dhe prej diasporës, su kur që është kretari i alternativës prej Gjermanijës, une dhe prej Zvicre, dhe me të vërtet patëm një mobilizim të mirë, dhe në shtua rritëm edhe me fitu për ndryshe, nuk e kena pas letë edhe për me marë për shtetë. Gjellal, do të nga alternativa ta kanë shkue nga Gjermania, ju keni shkue nga Zvicra. Keni pas në do një marveshje, do të shkojme atje ta uzurpojmë Preshevën? Ka qenë ndosha një marveshje, këshu kritë në heshje, një marveshje për vetë vetiju, nuk kena pas konkretisht marveshje, me gjithse sënimet kanë tjenë të njëta në urzuën këtë për shtetë. Nuk ka qenë pyqe kush po vjen kryetarë dhe shka po vjen kryetarë. Qëllimi ka qenën të bojmë ndryshime në Preshevë, se me të vërtet Preshevë, si do mështot 8 vitet e fundit, ka pësu shumë.
Sheva ka mbet shumë mbrapa si me institucione, si me zhvillimin ekonomik krit, edhe këtu pa dyshim se e fojnë e merë pushtete që i cële ka pasën atë të udhëhecën, edhe ato me një farforme tasha nuk kanë ditë me menaxhua, apo nuk kanë dashë më mirë, apo një të mbese çështje e tyre. Por, në ndryshimi ka qenë i domosdoshëm, se për ndryshim për Sheva kena shumë shpërngulje. Ka qenë më një monotonime këtë udhëheqje, pa mbarësisht se edhe sa e mirë tjetë 12 vite, një udhëheqje është e papranueshme. Edhe kjo ndodhi, tashi mbetet, ne të tregojmë rezultatin, të realizojmë qëllimet e tona, të realizojmë premtimet e tona, elektoratin e ka besu neve, po edhe ne duhet të dëshmojmë para elektoratit, se jemi të gatshëm për një gjatë tillë, dhe unë besoj se kanë më realizu shumë qëllime. Ne kishim me disa mërgjimtarë, para disa ditëve këtu një mbledhje ashtu, mërgjimtarë kom fjallën nga Komuna e Preshevës. Gjitha ta, një numër u shprehën dhe u falemnderuan për qeverinë deri tash që ka udhëhequr, mirë po, shpresa më e madhe ishte tek koalicioni i ri. Mërgata kanë një besim më jashtëzakonisht edhe presin shumë nga ju. Çka mendoni, a do të jenë të kënaqur ata me juve? Unë mendoj se kanë më qenë të kënaqur. Pika e parë që ka ndodhur ka qenë ndryshimi total shumë të thotë kryetari, zëvendës kryetari, kryetaria, nuk i kemi më ata lidersha kanë qenën. Knatësia e qytetarëve u tregu ditën e hënë, ditën e parë kur kena fillu punën, e kanë shpreh knatësin dhe e kanë pranu këtë koalicion, këtë udhëheqësi. Tashi, pritjet e tyre janë numër një zhvillimi ekonomik. Preshev nuk ka vendet punës, kena 80% pa punë, dhe ne duhet me domos të bëjmë zhvillimin ekonomik, edhe kjo ka me ndodhën, ku dy koalicionet e kanë pasën prioritet edhe gjatë fushatës që e kanë premtuar për zhvillimin ekonomik. Po të kuptuar se për më bërë zhvillimin ekonomik, duhet të regulojmë edhe disa gjera tjera i cili aj pushet nuk i bëri. Do thot, duhet, në to mos duhet të filloje dialogu me Beogradin. Ashtë mërveshja 2013 të 7 pikshit, i cilin më kur nuk e kanë zbatu ata. Ashtë, muj me thonë edhe reformimi i trupit koordinus. Do thot, mendoni se PDSH e cilë e ka qenë qeveri, dhe të që me gjanët kalonën zbrast? Ato i kanë dërprej bisedimet, si më preshef, si më bëjanot, se më preshef, dhe të të regme Mosafa, më bëjanot se shumë në Gjiparifi, politikë bërja e tyre shkoj diri në shkallë, sa nuk i pranëjke, ma nuk shkoj më dhe në bisedime, ndërprejten. 7 pikë që... Arse ja rruga mësë me biseduar? Ja, nuk mundet, nuk mundet problemet zgjidhen të distancu prej problemet. Problemet duen të shkojnë edhe të zgjidhen. Ta është për që di se mërveshën 2013 të 7 pikëshi, ku ka qenë me Beogradin, ajo mërveshë u miratu edhe në qeverinë e Serbisë, edhe në parlament, dhe kur më nuk u zbatu, këta është mund aqë larkë sa që edhe e shpallën edhe asociacionin, bashkimin e komunave, ende pa e realizu 7 pikëshi në 2013, dhe kjo të lenë me kuptu se u bo një politikë bërje jo e mirë, nuk i shërbej vendit tonë. Ma ndëj edhe reformimi trupit koordinus, edhe duke të ndodhë pa qeter, se e kena një pensionari cilë e odhesh trupin koordinus, nuk e di sa, nuk e di qëfa logike është kjo, edhe ati me domos duke të këtë ndryshime, edhe unë mendoj se ne duke të bashkëpunojmë me deputetin, tonë që e kena që unë dhe partia për veprim demokratik ka marë pjesë edhe në zjedhët parlamentare, ku kena arrit një deputet, që unë edhe pse dhe tash kena pas dy deputet, kësa ere mundu me rritëm një me të dërgu në parlamentin e Serbisë, edhe tash në vynë një bashkë punim mes institucionave. Kjo është pa tjetër për t'i zhjetë problemet e tona. Se zhvillimi ekonomik nuk ndodhë vetëm t'hapsh firma, apo vetëm qelsh vendet punë, për duhet këtë një stabilitet. Edhe Preshevë, Hala, është një zonë rizikume, ashtu është shpalme. Edhe pse nuk është zonë rizikume, ne duhet këto t'i sqarojmë të probleme. Po këto mundin t'i bojmë bashkëpunim institucionet shqiptare, të thotë Preshev, Medveq, kena jena në pushtet partia për veprim demokratik, Bajanoc e kena pushtetin me, në Preshev jena në pushtet, kena një deputet në Beograd, Qili Nacional duhet të reformohet edhe aty, trupi koordinuës dhe gjitha këto duhet të bashkëpunojmë, të filloj dialogu me Beogradin, edhe atëherë kena me arritë një sukses shumë të madhë. Keni ndo një vizion, cilët janë ato hapat e parë që të duhet të miren nga komuna për zhvillimin e Preshevës që vërtet ata të ndjejnë atje se është një erë e re duke fillue edhe sa do t'jeni të mbështetun ju nga banorët vetë aty në Preshevë?
nga banorët e Preshevës jenë atë mqetë në momentin që na kanë falë besimin, e kanë lënë votat. Ndryshimi kanë ndryshuar, me të vërtetë u bën ndryshimi. Kena legislativin, do të thonë kryetarin e kuvendit, e kena Ardita Sinani, Partisë për Veprim Demokratik. Kryetarin e kena të alternativës, kryetari ri, zëvens kryetarin, do të thotë ekzekutivi e mitri, qyllin komunal e kena të reformum, dhe tashti duhet momenti kër kena hin në Preshev, në përzirët tona, këtë është një kaos. Ka qenë shumë jo demokratike, ku nuk u bë pranim dorëzimi i punës. Nuk e ka bë as Radin Mustafa si kryetar, as Skënder Destani si zëvendës kryetar, Ramiz Latifi si kryetar i kuvendit, nuk u bën një dorëzim pranimi i punës. Zyret e punës ku kena hyrë në ato zyre kanë qenë një kaos, një tmerr. Zdiç si ta përshkruaj, dokumentet zyrtare ke shumë më çetën në çdo qesh zyrës, ku ajo zguzon me ndodhën. Po ne kena pranuar, pak a shumë e kena paramendu këtë gjendje, kena filluën, të regon së respekt kam pasën dhe vetë punës tyre, pas asaj që e kom po one, për që di ju më habit pse këta lypë që në alo pushtet, nuk e kanë respektu vetë punën e vetë, dhe edhe të kërtojtë se asë kam pasë kohë shumë më morë me komunën, se kryetari komunës ka dhonë ligjerata në Universitetin e Gjilanit, si kryetar do të zëtë u dashë me pregaditën për ligjerata kryte, dhe ajës ka pasë shumë kohë më morë me qëshin e pozitës kryetarit. Zëvendës kryetari i komunës ka qenë në doktor, ku a i ka bon të torë punë, ka realizuar profesionin e vetë si doktor, dhe ma në fund ka ardhën të të mbromi, ka realizuar disa nëse ka bon dishka si zëvendës kryetar, pa të njëti problemi këna dhe me kryetarin e kuvendit, dhe a i ka qenë doktor, që që këto institucione janë konë të lovën nga një lejon lidhja tje këto... Kretarin dhe zëvendës kretarin nuk e lejon. Do të thotë kretari, puna kretarit, zëvendës kretarit janë vendet punës. Pikrisht. Kurse kretari i kuvendit, e është një paushalë që mundet me marë, sepse ka kretarin e ka zëvendësin, ku bojnë pregatitet për seansa, do të thotë puna e kretarit, posi i kretarit kuvendit nuk është vend pune, ku mundet i jep hapsirë, zhvilloje edhe aktivitete tjera. Kurse kryetari dhe zëvendës kryetari është vendi punës dhe nuk lejon ligjërisht të mirëm edhe me punë tjera, kurse ato i kanë bërë këta. Që që ajo pyetja që i kemë marrit, dhe thot hapat e parë duhet ndodhin këta, ma i sëpari strukturët e tona, të mrenda komunës të i regullojmë, dhe me njëherë dalim të teren, ku e ceka dhe marrit, dhe thot gjitha ato institucionet duhet të kryojmë një bashkëpunim, një unifikim e zveti, dhe me njëherë të fillojmë me hapat e para. Ja, këtoj se unë eftesa e parë, si zëvendës kryetarë më ka ardhë, dhe të ditën e martë e kam komiteti në Gjilan, ka organizu një takim me projektin ndërkufitor që ka qenë një 2009, ka egzistu e projekt për një 2009, me sa e di unë më zgaboj këshu me datat sakta, më duke se prej 2009 më nuk u aktivizuën ajo marveshën ndërkufitore si që është Kumanova, Gjilani, edhe Preshevë, apo Likova, po, ajo ka staknu, tash kena mundësi me reaktivizua, dhe me sa po duket, ashtë tu ndodhë kjo, dhe ne jemi të interesum, sepse janë i pa fondët, cëllët e lypin, i bashkëpunim ndërkufitar, dhe ne jena të gatshëm me bërë këta. Tash, më basi, Shqipri Marifi edhe Gjelan Mehmeti janë në komun, për ndë një dokumente, për diçka tjetër, dhe t'jenë matë përpikti dhe dhe t'i bëjnë regullat si duhet në komunë, apo gjithë kënë ku ka nevojt në zirën dokumentacionet. Pa qëtër se kjo ka mëndodhë, në e kena prietu vetë këtë situatë, ku kena shku në vendlingën tonë, nuk kena mundën mu, ndërsa e në shërbi, po s'kena tjenë mjaftë knaqën me këta, po unë vetë personalisht edhe në fushat e kam përdorë këta, dhe të tunë kam kërkoj një bashkëpunim me mërgatën, sepse gjithë potenciali jonë që ka është mërgata e cila mund të ndikoj edhe në zhvillimin e ekonomisë dhe në shumë sferat ndryshme. Dhe unë kam edhe në fushatë, kam premtu se do të formujmë një këshill bashkëpunim me mërgatën tonë. Edhe unë besoj se këtë do të gjej përkrojnë prej kryetarit dhe do të formujmë një këshill dhe bashkëdhëtarë tonë kanë mundësi ku kanë vendin institucionet e duhur ku mundu më orientu për gjdo pak nëtësi, po në tjetër dhe për zhvillimin ekonomik, ku a i këshill do t'i marë përsi për disa organizime, seminaret në të rrëshme, dhe në këtë form, takimet me mërgjimtarët, mendoj se në këtë form mundet të funksionoj, por asë e si nuk do t'jenë të nashkallu, do të këni prioritet shumë të marë për neve. Mirë, mërgata është sa do kudo e vedishme, sepse ndryshimi nuk mundet nga zero të mërija t'jenë alë ku duhet, mirë, po është
qëllimet, sidomos ti përkushtohet një farë mërgata kur të vinë atje në pushim, disa shërbime që duhet të kryhen. Pa qëtë se kanë mendohet, këto kam e pasë në ndryshim, edhe në shërbime, në gjitha institucionet, edhe unë mendoj se edhe mërgata ka me ndiket ndryshim, me njerë ka me vrejtën, dhe ko pas kove kena me ndryshu, kena mu përmisu komuna, krejta, dhe shërbimet publike kanë me qenë në nivellit të lartë. Edhe kjo në vynë pa tjetër, sepse Serbia i ka përdorë dhe disa metoda tjera me shlyrim prej regjistrë. Dhe thotë, ka shumë regjimtar që janë shlyrë, nuk eksistojnë mu. Që në duhet të vjapim mundësi, ndështë anë shmire dhe aty të formuat një grupë punus, ku do të orientojmë regjimtarët sa ma shpejt që të regjistrojnë fëmijët e vetë prapë, ku janë shlyrim prej regjistrëve në Preshevë. Këtë kjo vrejtë edhe në tash në votime, ka pas shumë regjimtar që kanë arë me votu edhe nuk kanë tjenë hitë pare të regjistru. Tash ka fitue Alternativa dhe PVD-ja. Gjitha ta cilët kanë tjenë të punësuar në zyret komunës apo dikun tjetër, ata do të mbetin ata në vendet e punës? Sistemi i Serbijës, po thamë, kjo egziston në gjdo shtetë, po përfoli për Serbijën ku jetojmë, na, janë do më thonën post-politikë, edhe post me kvalifikimin e vetë që ka punë. Ta shë ka vendimin e punës, a shë i kvalifikun për atë punë, edhe nuk mund të më të reqë për punë. Absolut, vetëm se nëse nuk e ban punë e vetë me sinceritet, a e kuptohet se duhet me arë njërë të ajo, për ndryshe, ligjërisht nuk zonë edhe me largu prej punës. Kurse postët politike është shumë normale se këto ndryshore. Zonës kretari është post politikë, a shë i zjedhët direkt prej elektoratit edhe ndryshohet kretari, tjetra, është kabineti mrenda, qili komunal, kuvendi komunal, janë krejt këto të më thonë posë politikit, cilë t'i ka zjedhe elektoratet dhe këto të ndryshojnë krejt. Kurse në administrat mrenda, nuk mundet këtë atë shumë ndryshime, po edhe nëse dojmë na, nuk mundet se për ndryshe, po shteti ma herë shumë, po të këtë posë mundësi, zdo të kishlon asë një punëtor prej subjekteve tjera, dhe të kishë punësu vetëm dhe vetit. Po në ligjërish nuk ja e vligjë këta. A dhe të këtë në qytet pikrish në do një farë ndryshime rrëth rrugve e qarkullimit të automjetëve, apo do të këtë zhvillime tjera? Për që di, ki pushteti, deri tashëm, 12 vitën pushtet, këta kanë investu shumë në asfalt, në rrugë, po infrastrukturën e qytetit e kanë shkatru. Thotë, në qytetin tonë, në Preshevën tonë, nuk i ngjanë në qytetit. Ashtë totali shkatru. Infrastruktura, rruga kryesore, rrugët lokale, ka rrugë në mes qytetit, kur nuk është asfaltet. Që ne pa qëtër duhet edhe ne të investojmë në infrastrukturën në qytetit. Në qytet ka shumë punë. Qytetit duhet të jakëthejmë dignitetin. Qytetin tonë duhet të njofin, të amanë si qytet. Ajo që ka ndonë njërë tash që e ka një njëru deri në atë pikën e fundit, ne nuk uzonë këta. Në qytetit duhet të jakëthejmë dignitetin, të abonë të amanë qytet, si në atë aspekt në infrastrukturës e shumë gjona tjera, po dhe gjitha majë rëndësishme jetike është institucionet e tona të këthejmë gjykatën, nuk kemë gjykatën në Preshevë, tjetra ku këto dunë me ndodhën. Tek zhvillimi ekonomik, disa mërgjimtarë ata janë të gatshëm ashtu si që shprehen dhe me ndojnë se me ardhjen të alternativës edhe të PVD së tani në qeveri, kemi besimin tash të bojmë investimin në Preshevë. Iftoj të gjitha ta që kanë mundësin, kanë të shiren të investojnë në Preshevë, palën bujanoc, lirish një të vinë se kësa ere kanë me gjetën mundësin dhe kanë me pas hapsirë për me investu. Edhe Preshevë ka nevoj për investimet huja. Lugina Preshevë, Preshevë, më bojanos, me dvejgjë, me të vërtet është një situatë shumë e mirë, kanë mundësi me investu. Ligjërish, sistemi i Serbijës jep kushte shumë ma tepër se shtetët tjera për investime. Në Serbi ka investitor tërqeli, ku me 10 mijëra vendet punës janë të hapur në Serbi, prej investitorve apo biznesmen afarist Turqisë që kanë hapë vendet punës në Preshevë, në Serbi, jo në Preshevë, po kanë kaluna për Preshevë. Po për që di është edhe nga Shqipëria ka investitor, cilët kanë investu në qytetet tjera, po jo në Preshevë. Ashtë këtu të lenë pyetja pëse jo në Preshevë. Gjdo vend e ka një rjet biznes të ku në moment që më mbështetja nga mërgata që vjen atje në vendlindje, kurse Preshevë nuk din ku të orientohet, a do të organizohet edhe një rjet i biznesit që të ketë një mërgjimtar pikën ku mundet paraqitet për investimin në Preshevë. Pikërisht, po këthera të janë me një grupë punus, një këshill në bashkëpunim me diasporën, me mërgjimtar tonë, cilët ato do të morin përsipër organizimet tila në për qytetet ndryshme. Kërë e kemë parasysh se shqiptartë, Preshevës, Bernuzë, Medvegjës, ka shumë diasporë,
dhe ka mundësi këtu, më thithë, afarist në ndryshëm ku kanë marrë dhe për interes të vetë, një vetëm për të vendet e vetë, ato kanë me përfituen. Interesit dy anëshëm. Interesit dy anëshëm. Evropa, vetëm në periudën 2014-2015, i ka dhënë tukun 60 milion euro për zhvillimin ekonomik në Serbi, për zonat e pashvilluara. Në Preshev nuk kena pas mundësi asë një cent me shvizu, kurse Preshev është një zonë e pashvillume, apo më e pashvillume në kritë Balkanin. Edhe kjo, pikrish unë mendoj se ka qenë defektit e zyre për zhvillim, sepse ata nuk kanë qenë gjendje mjëthith të fundacione me projektet ndryshme. Kjo që tash ne do të ndryshojmë formën e politikë bërja si në zhvillimin ekonomikë si në për nësesionet tjera. Edhe i këshili punus apo që do të formojmë për diasporën, mendoj se kjo ka me tregu në rezultatë malë pikrish ata që Kosova, Macedonia e kanë, e ne, shqiptarë në Preshev, nuk e kemi. Pikrish. Mendoj se këtu në këtë formë mundëmi të zhvillojmë, të bëjmë një urë bashkëpunimi mes diasporës dhe vendit tonë. Kjo duhet ndodhë, dhe më thëmë, paralel me Preshevën, Bojanosën, Medvegjen. Gjdo pushim verorë në Preshev, kena shumë mërgjimtarë. Në kohën, sezonën, në i thëmë, sezonën verorë, për në sezonën ku edhe darës më të bane, tri dalin rrugës, shëtitën, krejtë. Shteti i kalumi ka e njëru rinin e mërgatës. Rinia janë lishuën rrugës pa kur një qfar organizimi. Këtë në nuk gëzojmë atë lejojmë. Në duhet t'i plëcëmë kusht e rinis mërgatës, kur t'vinë në vendin e vetë, në t'jenë të knaqën, në të gëzojnë, në t'a fitoj një knaci, t'a fitoj një knaci që në talmon prap milion për Shqipja me ardhen, jo vetëm një herë në vitë, po me arë sa ma shpesh në Preshevë, sa është vendlinja tyre. Mandej, ne kemi nevoj për këta. Në momentin që një mërgjimtar vjen, përfiton vendi jonë. Që që ne këta njërë sot nuk kanë ditë me shizu, për kundra zi kanë njëru. Unë e mendojnë se tash do të fillojmë na me organizimet ndryshme, për kër në kohën e mërgjimtarë, kër do të jenë në diaspora, do të fillojmë na e vetë të ikna në kohën diaspora, ne e dim vetë se që ka është dashuria për atë dhe unë tonë. 2.000 km vozit, si që me ndonë rrugës vetëm e vetëm për me shku me në linjën tonë, dhe kur që kojshë adje, ndjen vetën të njërum, të nashkallum, s'ki kushte, ku ta dionët, tash në nuk guzojmë o këtë të lejojnë. Për kundra zi 2.000 km mërgjimtari ka me ullëtu me tjep, se ka me di se përshkëm vendin e vetë, dhe adje ka me tjenë i respektu. Dhe dyrë të tona ka me tjenë tapëra për mërgjimtarët e tonë. Për qëfar do ankese, për qëfar do, pa më varsisht pozitive o negative, ne i pranojmë edhe kritikët. I krysh me kritika, mund me të ngritmi, pranojmë edhe sugjerimet. Dhe kjo duhet pa tjetër të ndodhe, sepse mërgata është një numër shumë i madhë, një potencial shumë i madhë. A do të ketë ndo një zyre enkas për pushimet verore e cila dhe të miret me mërgatën? Mendoj se duhet të ketë një zyre të vetën. Deri tash nuk ka pasë? Ja, pa në tash që 50 këna fillu punën. Njërë tash më përshetim a shumë, ja, nuk ka pasën. Po mendoj se i përket koalicionit tashëm, nuk shumë frikje në. Alo këshillin, do më dojnë këshillin komunal, alo s'këna mledhje. Pikrit, mirë po... Tashëm vjovën ashme këna mledhje në parë. Dhe... Po në mujtë të thëmë se dy zyre i kanë tapër, apo tri zyre i kanë tapër, zyre në kryetarit, zëvëndës kryetarit, dhe zyre në kryetarës kuvendit, këto janë tapër për mërgjimtarët të tonë. Definitivisht, kur dojnë mundët me ardhen, dhe për qëfar dhe sugjerimi, apo kritik, apo qëfar dhe që të kenë lirish mundët me ardhen, aspaku unë për fulli për vetën të me zyre, zëvëndës kryetarit, kam i tjenë gjdo dit e hapën për gjdo mërgjimtarët. A kena mundësi me ndryshua, jo, se ka disat këshia që së mundën sot për nëse më ndryshuën. Mande jashtë një qënditi i qeverisjes, shofin më nda një qënditëve ku kena rritën, më nda një vitit, më nda 4 vitit, edhe në manë fund-fundit interesi jonë, ka qenë, interesi jam personal ka qenë, me shkua gjë, mi kontribu vendit tonë. Nuk më shkua gjë me bo karrierë, sepse karrierën e kumë pasën në Zvicar që 30 vite. Nuk më shku mu bojnë pasër, po unë kumë harxu pasëri për me bojnë këtë ndryshim, edhe ta më punë edhe të unë me pas një keqë me ndimë për muje, dishka. Një mundu maksimum edhe ka më mundu mi shurbi vendit temë. Në me siguri edhe kryetarin dhe da kemi këtu në rase kur do që tjetë në Zvicër, dhe da presim edhe atë për një prononcim këtu të Syri Blu. Do tjeti mirë se ardhun. Ju jeni tash një shembul që e keni marë komunën dy nga përëndimi. Unë jam i bindun popli ka sytë tek ju. Qka do të ndodhe tash? Ne këna shku mi shërbi aty popli dhe vendit tonë.
si konkretisht, a ne do të bëjmë mbledhje dhe ne do të marrim hapa konkrete dhe hapa pozitive që do të jenë. Unë t'ja kujtoj një qershori ka qenë dita e fëmijëve në krejt botën. Në Preshev ka qenë një atmosferë shumë interesante, sepse para komune kanë pasur fëmijët ambientin e hapën, kanë lujt, kanë vazhdu me mësuesët e veta, me enti parashkollore, gjithë këto, edhe në fshatra tjera ku shku, personalisht i kum vizitu, me fëmijët së bashku kena kalu, thjesht u vretën një frymë e re, u vretën një knaci edhe të fëmijët. Edhe mendoj se kësin organizimet ndryshme do të ketë. Prioriteti është zhvillimi ekonomik, aty duhet me do mos por të mirën hapa sa më shpejt, sepse ekonomikisht ajo popullat u lodhë. Definitivisht u lodhë dhe këtu lypën hapa urgjente hapje vendeve të punës. Keni plane rreth zhvillimit ekonomik? Pa qëtër kena plane dhe imi të punu, në ta unë thashë edhe i ustimi jam, tash këto dy dytë, kam kontaktet ndryshme, dhe mërënda një qënditqit, me do mos duhet të filloj e dyshka, sepse janë projekte ku nuk mund të mbarojnë mërënda 100 ditëve, po mund të filloj mërënda 100 ditëve, edhe unë mendoj se mërënda këtyve 100 ditëve do të ketë fillim një loj biznesve, tash do të jenë 1, 2, apo sot do të jenë mbetët më po, po do të ketë dyshka konkrete. Në televizion e Syri Blu ka bashkëpuntor nga gjdo vend, si nga Kosova, nga Shqipëria, nga Macedonia, po dhe nga Preshevë. Ne, me siguri, kur të vimi në pushim, kishim pas dëshirën të bëjmë një intervist. Edhe me juve, edhe me kryetarin, edhe kryetarin e kuvendit. Kësi, këni dyrë të hapën, lirish mundi me ardhen, ina, sukur gjitho televizor që janë të i bo, dhe për juve jena të hapën, lirish, jeni të mirë se ardhen, jo bajftese për i të ashtë që të vini të na vizitoni. Me siguri dhe t'jo vizitojmë, cilët dhe t'jenë vërtet ato hapat e par edhe të fundit deri në përfundimin e mandatit. Koalicioni ka qenë me vullnet dy palve, u arritën, së pari u arritë koalicionin në parime, mandej janë da dhe pozicionat, jena të knaqën, tani duhet kemi kujdes, dy palet për njënja qëtërën, sepse jemi tash një partner, duhet bashkëpunojmë, nuk duhet të njëruat, nuk duhet të anashkalohet, gjdo gabim nuk ka pardo, thot interesi subjektit është dyshka qëtër, interesi në institucionat që kena hyrë për mishërby poplit është kritiska tjetër, do të që duhet prioritet në mërë një tjetë kjo, shërbim populatës, po me gjithë ata duhet të respektuat koalicioni, njërë tash s'paku i natu të reguën transparent, vetët më po puna më të tjeshme, endë nuk kena hyrë në hapa konkrete, momentalisht jena në përzyret tona, po kjo zëtë ndodhë tjatë, tash duhet dalmi në teren dhe të pashkunujmë, po e se unë bo marveqa në të onën e parimeve, unë e besoj se e kena paka shumë programin e njajshumë, ideologjit e njajshme, dhe unë mendoj se ka me pas suksese, 100 dite, 300 dite, 4 vite e krejtë. A dhe t'ju besoj elektorati atje se është e vërtet se keni shku e mindi mua, apo si e shofin ata? Ka besu, me votën e tyre e besu dhe e tregu, definitivisht e kanë besu dhe e kanë tregu me votën e tyre, një pushtet 12 vitë në pushtet me urzu nuk ka qenë letë, ne këna rritën, pikrish besimi ka qenë. Keni pas pështërsi aty? Pa, qëtër, shumë ka në pas pështërsi. A keni pas pëngesa? Ka pas edhe pëngesa. Pëngesa ka pas edhe mas arritjes koalicionit për pozitës marëshme që i kishin me loj-loj oferte, me loj-loj format ndryshme, dhe këna kuptu këta se është normale kjo. Mi për në nuk e këna planu, nuk e këna tratu koalicionin, këna lidhë parimit të tona dhe pikrisht, ne këna shku mërzuat për shtetë. A janë të mirë, janë të këshë që është tjetër. Thjesht politikë bërja atyre ka ronë këndërshim me realitetin dhe ne këna mendu se e duhet ndodhë edhe ka ndodhë, ku thëtë besimi elektoratit, ato vetëm na i dhanë besimin, ne këna rritë koalicionin, këna respektuën numrin e votuzve, dhe normal këna pas dëshirë dhe na takimi kryetarin, po në këtë asë nuk e këna diskutu në tavullinë e dialogët, sëpse e kishin ato një numër më tepër, dhe shumë normale që ta këna dhe kryetarin, dhe pozicionet tjera e ndajtë në formë shumë korekte, dhe unë mendoj se ka me funksionu mirë, nuk ka arsye mos me funksionu, po me gjithë ata duhet të respektuat koalicioni dy ansh, dy palsh, dhe mendoj se duhet të respektuat se për ndryshe nuk banë të ndodhe. Zotë Gjelal, mërgata ka besimin e plot të kjo. Qka porositni apo të t'i premtoni
votuesve në Preshev edhe më gatës. Lektoratin në Preshev, unë shfrytëzoj dhe i falemindroj për besimin që ne kanë dhënë. Unë personalisht, apo subjekti ju në ekziston partia për veprim demokratik, ekziston që 26 vite. Unë personalisht, si një figurë ere në politikë, i kyqën, nuk jam figurë e panjoftun, kam qenë aktiv, cëpari, kam qenë aktiv në atë aspekt në muzikës, të thëtë, kom zhvillu kulturë, kom bo muzikë, qëpeshtë, mandej në atë aspekt në biznesit, kom bo bizniset ndryshme, po dhe në aspektin e fondit humanitar, ku kam qenë në dy mandate kryetari fondit humanitar, jena marrë me shumë aktivitetet ndryshme, do thëtë si një personalitet i njoftën për populatën tonë, do shakja është edhe arsia që në kam besuën, edhe i falemnderoj dhe i premtoj se premtime që i këna bona, janë kanë qenë shumë të sinqerta dhe janë ende, dhe ne këna më mundun maksimum mi realizu ato premtime, është vetëm qëshje kohës, pushtetin e këna, arsia nuk këna për mësëmi prunë ato, sa i përket diasporës, dhe njëheri bajftes, lirisht, një të mendojnë se vendin e vetë sot ka një ndryshim ku ka hapsir investimeve. Ku ka hapsir biznesit e tyre mi hapë në Preshev. Unë e njofë shumë biznesmen të Preshevës, cilët kanë hapë bizneset ndryshme në për shtetet tjera, zonë si në Shqipëri, në Kosovë, Makedoni, në Turqi, që në ta mendojnë këta se edhe në Preshev, Preshevat, geostrategia e Preshevës është një vend shumë i preferushëm për zhvillimet në ndryshme. E kanë hekurudhën, e kanë autostradën, edhe e kanë një administratë e cila do t'i përkroje deri në pikën e fundit. Nuk do t'i shfrytëzojë në asnjë aspekt. Do të mërgata shqiptare kanë bëjë investime në për vende tjetër, po pse nuk kanë bëjë deri tash në Preshev, apo nuk ju ka lejuën, apo mundësies, apo si... Unë e mendoj se nuk ju ka ofru bashkëpunim, nuk e shofë të arsyshme tash ato me ikë për Preshev, ose mësë me investu në Preshev, edhe pse në Preshev është një vend i vogël. Një vend i vogël nuk jep shumë hapsirë. Mirë po, tash kë sistemi evropian e ka mundësu shumë ma letë me investu në Preshev, se e kanë Evropën shumë afër. Si në atë aspektin, kërëtse ka majrë të hekurudhën, autostradën, mandej shteti i Serbisë vetë është duke i për ndryshu ligjet, duke i përputh me bajsinë evropiane, sepse është duke pregatit për me hynë në Evropë. Dhe në momentin që ato hynë në Evropë, duen tjenë evropian. Dhe ato prejtashe që është kanë fillu prejtashme, bëndë këto ndryshime, me këtë lenë kuptojë se në Preshev, ka tash janë hapë mundësit e zhvillimit, janë hapë mundësit e investimeve. E si të mos tash me këtë qeverisin e re, me këtë pushtetin e ri, kanë dyrë të hapëna. Nuk do t'i shfrytëzojmë, nuk do të shohim interesin as pak personal. Interesi do t'jetë i këtyre investitorëve, interesi ju një vetë mash, hapje vendeve të punës. Sepse, me të vërtetën për Preshev, është 80% për punë. Ajo popullat është t'u balafaqu me shumë vështërsira. Ashtë të sakrifiku. Kjo është edhe arsia pse kena kaqë shumë mërgjimtarë. E unë mendoj se tash është momenti duhur ku mundën marrë me investu edhe lirish i kanë dyrë të hapur azyrit të tona në deshte kryetari, në deshte zëvendës kryetari, ku do kuft lirish në dvinëse, i kanë dyrë të hapur atë dvintënë, ne këna me avon, edhe idejen, se nuk kanë qka qëfar ideje, ne do të mundum edhe idejen me ofruen edhe mundësin, se qka mundën me investu në Preshev edhe për me zhvilluat vend në Preshev, bëjan ose dhe me dveqi. Mësta në shkallojmë asni qytat për këtime trijeve, se ani se jam zëvëns kretari Preshevës, unë kumë qenë dy mandate kretari fundit për Preshev bëjan ose me dveqi, unë e di saksisht gjengjen e të tri komunave, me dveqi është në gjengjet më rëshme. Po dhe gje ka mundësi në blektëri për me investu. Ka kushtet më të mirë se zhdo kushtet. A afrohen mundë ndeshë në pëjtësi, ndeshë agroblektari, zhvillimin e bizneseve të voglat, mesme, i ofruen kushte më shumë se gjdo vend tjetër të Balkanit. Mundësit ju një kini shumë matë mëdhaja të lidhën i direkt me firmët jashtë të mërgatës, me firmët nga përëndimi. Edhe jemi të punu në këtë drejtë. Jemi të punu shumë shpejt këta dhe kanë me ndodhen, po kuptuat për parsin e kanë mërgjëntarë të tonë. Asë kush, asë një Gjerman, asë një Amerikan nuk do të doj Preshevën më shumë se sa e dojmë në vetë. Shumë e vërtet. Dhe kjo një mërgjimtar ju, një kur do të vijem e investu në Preshevë, nuk do të dëshpruat letë, do të punojë shumë, edhe nëse ka pengesat vogla, do të i sfidoja. Kurse një investitori huj, duhet kemi kujdes, sepse
ato mund edhe shpejt të shprohen dhe kjo nuk na nuk i as vetë investitorit nuk i shërben kjo, as neve vendit tonë nuk i shërben, kështu që mërgjimtarët e tonë kanë shumë më lehtë me kuptuar këtë. A do të largohet korrupsioni nga vendet e punës në Preshev? Me 24 prill janë largu gjitha korrupsionet, ata i du muimi u garantu me çka doni. Edhe ne për përsëris këtë fjalë, nuk ka më pardo nëse një institucion e korrupton një mërgjimtar tonin, apo një qytetar pavarësisht, lirisht një të intervenojnë në deshtë të kretorin, në deshtë të zëmën sekretorin, në deshtë të kretorin e kuvendit, edhe kanë me pa realitetin se shka ka me ndodhë. Nuk ka më, nuk ka më i dhonë kjo luks më askujt, edhe pse nuk mund të akuzoj, nuk e di, ka pas, as ka pas, aja është qëshje tjetër, po, për nëse ka pas, mund më kur mësë me pas, e nëse s'ka pas, ka me vazhdu mësë me pas. Që nuk ka me pas në korupcion, kur kund, lirisht, ku të shofin ato që këtu ka pas, një të intervenojnë të nadhe të të shofin. Zoti Gjelal, ishte kënërësit ju kem një nën kryetar të komunës Preshevës, ta kemi këtu në Zvicër në studio të Radio Televizionit Syri Blu. Unë kam qenë këtë në studio në Juvela ma herët, ju këmë falemdru shumë herë, po tash edhe njërë institucionale ju falemdruaj shumë, kontributi ju vanë shumë i madhë, në odheqen një ekip një televizion, së kur ju shekin në diaspor, o e kuptoj se nuk ashtë as pak letë, ju e keni gjetë këtë gudzim, dhe po shifët vullneti ju vini të mbaj dhe ditë për ditë një të urrit, ju të shiroj rritje edhe suksese sa më të mëjët i kini, edhe një kosisht ju falemdroj shumë për këtë kontribut që e një të dhonë, sepse kjo është një kontribut i madhë që e një të dhonë ju të kemi televizion në diaspor, shqiptar është një të knatësi shumë e modhe dhe me të vërtet nga zemra ju uroj suksese dhe rritje si për. Sukseset në prin, juve në Preshev, neve këtu në Perëndim, edhe me siguri ndryshe do të shijojmë suksesin. Do të marim për ndryshe, falimderit shumë. Shumë falimderit, zoti Gjelal, ishte kënaqësi. Falimderit edhe për ju. A shikues të Radio Televizionit Syri Blu, ishte kënaqësi për ne këtu në studio, ta kemi nën kryetarin e komunës të Preshevës, zotin Gjelal Mehmeti, apo si që quen Gjim Preshevë. Këtu e përfundojmë këtë emision që t'i lejmë takim edhe herëve tjera, mirë mbeqi.